Dëgjues të dashur, ju përshëndesim në ambientin festiv dhe disponimin e vitit të ri nga studia në Beograd. Festat e vitit të ri dhe krishtlindjeve priten pa durim në gjithë botën, pa pushim nga detyrat e përditshme, pak këmbimi dëshirave më të mira dhe pritje me njerëzit e dashur, kënaqësia në ushqim dhe hare janë nevojat universale për festat që çdo njeriu në botë pret me gëzim. Festat janë edhe rastet e mirë se ardhurët që të ndalemi dhe veshtrojmë rreth nesh dhe të jemi mirënjohës në jetën që kemi, në njerëzit e mirë të cilët na duan, në vendin e bukur në të cilin jetojmë. Nga njëherë në këtë arrim sukseset vetë, nga njëherë në këtë na përkujtojnë mysafiret nga bota, kur këtu gjejmë mikpritjen e harruar pasurin historike të kulturës dhe traditës, bukurin natyrore, mos përputhjen sharmante të ndyrave të mërzitshme të ngjyrave dhe të gëzuara të qyteteve tona, ushqimi cili gëzon shqisat dhe shumë gëzime hare që është harruar në shoqëritë e pasura të Perëndimit. Serbia gjendet në kryqëzimin e rrugëve të lindjes dhe Perëndimit të Evropës dhe është vendi vetëm evropian në përkryqytetin e saj të Beogradit që kalojnë dy lumenj ndërkombëtar, Danubi dhe Sava. Kjo është njëra nga fetyrat e Beogradit që e shohin mysafirët e saj kur vijnë këtu për pritjen e vitit të ri, ose në ndonjë rast tjetër zyrtarisht turistik avanturistik. Vijnë një herë dhe prapë kthehen, thonë për shkak të historisë e cila duket në çdo hap në më shumë se 300 përmendore të kulturës për shkak të zbavitjes dhe ushqimit të mirë dhe mbi të gjitha për shkak të energjisë dhe shpirtit të beogradasëve të cilët gjatë 7.000 viteve 38 herë kanë ngritur qytetin e vet nga hiri dhe kështu beogradasit gëzohen për shumë gjëra që është më e rëndësishme i gëzon çdo kujt dhe kjo është thirrja më e bukur për mysafirët. Kalaja vjetër e Beogradit me siguri është pjesa më e njohur dhe më vizituar e Beogradit. Kjo është një lloj muzeumi së kaluarës të qytetit. Gjatë 18 shekujve kanë vendin e ngjarje se shumë përleshjeve ka dëshmuar për brutalitetin e pushtuesve të ndryshëm dhe trimërinë e mbrojtësve të qytetit. Këtë pjesë të pamjes për të kalas e ndajnë pjesa e lartë dhe të ultë në qytetin parkun e Kalemegdanit, në të cilin gjindën përmendoret e njerëzve të njohur të historisë, shkencës dhe kulturës serbe. Nga kalaja e Beogradit shtrihet pamje e bukur mbi lumin Sava dhe Danubin në Beogradin e ri dhe mbi Zemunin. Nuk mund të ndihet vlera e Beogradit në qofë se jetoni në atë gjithmonë. E ka shkruar në kthimin në kryqytet serb shkrimtari i njohur Momo Kapor. Duke vlerësuar që vlerat e rëndësishme që kanë këtu është e vleshme të jetohet para se të gjithave sasia kohës së lirë të cilën mund ta kushtojnë vetës dhe njerëzve të dashur, kjo afërsi e cila mund të nërvozon ose pengon merë kuptimin e vetë në qovë se vështron dikun nga përëndimi. Shkrimtari i njohur Boem ka qenë si edhe shumë mysafiri Beogradit mysafiri shpesh në pjesën e vjetër të qytetit në Skadarli ku kafenet kanë qenë edhe kanë betur vend kalimi njerëzve më të njohur nga jeta kulturore e qytetit. Ky qytet është themeluar në pjesën e parë të shekullit 19 në vitin 1872. Rruga Skadarska ka marrë emrin. Më së shumti e krahasojnë me Montmartre të Parisit sipas pamjes së atmosferës së gëzuar dhe harresë që mbretëron në këtë rrugë të njohur të Beogradit, si dhe darkat e Skadarlisë të njohura. Në Beograd gjendet njëra nga ndërkishat më të mëdha ortodokse, kisha Shën Savës. Përgatitjet për ndërtimin e saj kanë filluar qysh në vitin 1894, kurse ndërtimi ka filluar në vitin 1935 në vendin ku sipas të dhënave me urdhrin e Sinan Pashës në vitin 1594 nga manastiri Milashev, janë sjell eshtrat e Shën Savës dhe këtu janë ndjegur. Gjatë Jugosllavisë komuniste të Titos ka vazhduar ndërtimi në vitin 1985, ndihmuar me shumë donacione nga Serbia dhe jashtë vendit. Kisha është e lartë 79 metra, ka 3 galeri dhe korin për galerinë e Vidikovcit dhe mund të mblidhen 10.000 besimtar në atë. Gjithmonë këtu njerëzit vinë val-val qytetin mbi dy lumejt në sipërfaqen e madhe ku fryn shumë era.
është e pamundur të njihet Beogradi dhe të mos shkohet deri te Ada Ciganlia, cila me krenari mban emrin deti Beogradas. Por në rrezet e hershme të pranverës bëhet vendi më i dashur për shumë qytetarë të Beogradit. Ada është oaza vërtet ekologjike, qytetit e cila mburret me ujin e pastër dhe drujt e shpesht. Ajo është edhe vendi natyror për shumë shpes dhe zogj të bukur dhe vet liqeni Savës në shumë i pasur me peshk. Kjo ka qenë edhe një hap për Beogradasit sepse dojmë qytetin e vetë, kurse mysafiret nga bota thirje që të vinë dhe pse në Beograd nuk vijet vetëm një herë. Shkrimtari njohur i Beogradit Duško Ratović ka thënë kështu: jeni të lodhur nga rruga gjatë, Beogradi do t'ju çlodh. Jeni të urritur, Beogradi do t'ju ushqen. Keni dëshirë për diçka të re të shihni, me njëherë Beogradi ju të plotëson këtë dëshirë dhe të gjithat e tjeret, nuk ka pyetje në të cilën Beogradi nuk do t'ju përgjigjet. Me përshëndetje të përzemërta, ju dëshirojmë që qysh sot të rrethoheni me gjëra të bukura, me njerëzit më të dashur dhe të mendonin mendime më të mira. Kur në qofse jo për festat, ndoshta bashkë në Beograd. Gëzuar vitin e ri 2012.